Për moment jam i smurdër, nuk e mbaj shumë kohë. Ju duket i bëni ky rregull i ri që është vendosur? Po, duket. Mm-hmm. Jeni ti informuar për çfarë mbrohen maska? Jemi, kemi dëgjuar lajmet në televizor. Për çfarë mbrohen? Për shumë gjëra, të mos afrohemi njëri me tjetrin, të mbajmë distancë. Aha. Edhe mos marrim virusin. Po për gjobën, jeni ti për marrë? Po, normalisht e dim edhe për gjobën. 10-15.000. Që ka filluar, e deri më sot, unë nuk e kam e që maskë. Edhe i kam vënë kapisat i në shpi. Jo, mos kam alla gjobës, unë po unë mbroj shëndetin tim. Maska në çdo vend, vetëm në shpi, që ne kemi vetëm e gratë, ashtu, të te, përshëm po ka familje, janë detyruar ta mbajnë në shpi të mund. Duhet me patjetër, është për ruajtjen e personelit, personal.